Përshëndetje, Margarita. Mirëmëngjes, Arben. Na si e veçantë ju kam drejt për drejt. Kam një video interesante nga Grashtica, në fakt, në rrugën magistrale. Janë vendosur dy shtylla për skaj njëra tjetërës në çdo hapësirë ku duhet shtyllë elektrike. Çfarë po ndodh? Mos marrveshje me operatorët apo çfarë po ndodh në fakt? Atëherë Arben, ato shtylla të cilat ju po i sheni dhe po i shfasni për momentin në ekran, nuk janë shtylla të ketit. Të dyja janë të operatorëve kabllor. Do me thamë, dy operator kabllor të ndryshëm nuk kanë mujtë me marrë vesh me zvetje dhe kanë vendosur që gjithë se teli me vendosë shtyllën e vetë. Kështu që për këtë çështje, po besoj që është më mirë të kontaktohet komuna, me qenë se nuk është përgjegjësia jona të flasim lidhur me këtë, sepse ketë asnjëherë nuk vendos dy shtylla të njëjta në një pozicion të vetëm. Kështu që ka të keni prej neve. E ku janë shtyllat e juaja këtu, në këtë zonë? Atë shtylla tona kalojnë mbi një pjesë tjetër, 90 kV. Okay. Mandej është një transformator që e bën rrymën 0.4 për konsumator shtëpias. Që thot, ne nuk kemi fare punë. Do thot, nuk ka rrezik që tash keni më shku edhe ju me vendos nga një shtyllë. Jo, jo, ne i kemi vendos sipas planeve dinamike të cilat i kemi. Kur filluan këta operatorët me vendos shtyllat e betonit, se kam menduar se këta vetëm shtyllat e drunjta funksionojnë. Arben, nuk mendoj të është çështje me të cilën duhet të bisedosh. Duhet të komentoni, jo, po mendime të lira po japim tash, nuk është po flasim në cilësi me zyrtare. Por shumë, megjithatë po m'pëlqen që operatorët kanë avancuar deri në këtë pikë. Ndërsa në një ditë do të fillojnë të vendosin këto kabllë nën tokë, se është e udhës. Si është furnizimi me rrymën? Momentalisht është shumë mirë, normalisht që kur do që fillohet të ngrohet moti, edhe furnizimi është më i mirë, edhe nuk ka probleme me energji elektrike, me qënë se fillohet të mos ngrohen me energji elektrike, po për momentin fillet rrës të 600 megawatt, kështu që është një aftushëm për të mbuluar shpenzimin e verës për gjithë konsumatorët e Kosovës. Mirë, nuk pash në një komend pas këti vendimit të gjykatës për këthimin e qmimit, nuk pash në një komend nga keci. Do të ketë vështërsi, apo jo, për shkak të tregut, për rritjes e qmimit të tregut nërkomtar të energjisë. Atëherë ne kemi dërguar sqarime në ZRE, mandej nëse i pranojmë ato, po besoj që ne jemi vetëm kompani ekzekutuese e vendimeve, kështu që vendimet i merë ZRE-ja, ndërka që ne vetëm implementojmë dhe veprojmë në bazë vendimeve të cilat i merë në zyra regulatorit për energji elektrike. Mirë, falenderit, Margarita, ishte knasi që po ata drejt për drejt. Falenderit për sqarimin. Bukur jam një lloj eksperti e shtyllave elektrike, po këtu nuk mendova që operatorët kanë shkuar me dy shtyllat beton. Tu pa, tu barben. Falenderit. Po besoj që kemi me pas kohë me mtu bashkë. Falenderit, falenderit. Ishte Margarita Arashiti, zyrtare për informim në KEC.